Duke arritur pastaj më poshtë me Gzim Kamen, me Mario Shikun, me Serafin Frankun, shumë shfaqje në teatrin e Shkodrës, në të rrethën balete, kam punuar me Skënder Selimin, në Shkodrë, përveç Serafinit, me Tonin Ujkën, në teatrot e Elbasanit, në teatrin e të gjithë teatrët e Shqipërisë, po dhe të Kosovës dhe në emër, domethënë të Maqedonisë. Do të sigurisht do ta mbyllja me regjisorin talentuar të filmit dhe teatrit Albert Minga, me të cilin kemi bërë shfaqjen e fundit Pamina Ura. Po duke thash duke kërkuar të falur në një emër që nuk i kujtohet tani për momentin, sepse kam bashkëpunuar edhe me shumë të ri, me shumë regjisorë të ri dhe kështu që kënaqësia ka qenë e jashtëzakonshme. Për sa i përket Por mos e shumë të ju keni bashkëpunuar me Piromanin. Kthehemi tek Piromani. Unë të thoja që Piromani ka lindur si regjisor. Do të thënë, pa ndyshje, do thoja që është njëri i lindur për regjisor. Një njëri me një aftësi të jashtëzakonshme, një njëri i cili shpirtërisht punonte për shfaqjen. Ishte mjaft bashkohor, shumë konvencional për atë kohë, me një frym shtepër realiste në zhvillimin e karakterëve të figurave, e nuhatës jashtëzakonshëm i vizionit. Me të komunikoja për 5 minuta, ne pothuajse zgjidhnim gjitha problemet e një shfaqje. Edhe me sa duket jo vetëm që shihet, por edhe bashkëpunimi i gjatë bëri që neve ta kuptonim njëri tjetrin edhe duke qenë lart. Edhe puna bëhet edhe më e lehtë. Edhe shumë më e lehtë. Edhe duke patur parasysh që kam parasysh faqe shumë të mëdha. Neve jo vetëm që kemi bërë vepra të huaja, po janë një sasi e madhe veprash shqiptare që hyjnë në fondin e artit që i kemi bashkëpunuar me Piromanin. Ju, profesor, si që thash edhe në fillim të bisedës, jeni autor i 300 skenografive. Mund të thoni se si është fillesa e një krijimi të kjuaj, një gjithmonë apo e ndryshme? Mund besoj që çdo artist duhet të shqetësohet që veprat e tyre, qoftë në piktur, qoftë në skenografi, qoftë në muzikë, apo letërsi, nisëm nga jo ideja për skenografinë po flasë. Që skenografia e kësaj shfaqje lind edhe vdes me atë shfaqje. Do të thonë nuk ke të drejtë ti të përsërisësh veten tënde në një spektakël tjetër. Sa i spektakël ka një botë veçantë, ka një përmbajtje të veçantë, punohet me një regjisor veçantë, me një trup veçantë, deri edhe ana ekonomike luan rol për çdo shfaqje. Kështu që e kam pas parasysh këtë gjë se kam menduar që dikur duke patur një edukat të marrën nga artistët e mëdhej që vepra duhen ruitur. Unë kam pëthuj se të ruitur gjithë krimtarin edhe kam menduar që ajo nesër do të ekspozohet. Edhe kur të ekspozohet, ato do të duken si sa të larmishme, sa larg nga janë nga njëra tjetër. Ku e gjeni frymëzimin për mostrën në përsëritje? E para njëherë është ta studiosh veprën mirë, ta njohësh veprën mirë. Së dyti, marrëdhëniet me trupin që të punon. E para me regjisorin. Do të thonë, gjetja një juaj të përbashkët njëri me tjetrin. Është shumë e vështirë të shpjegosh se si del krimtaria. Unë e kam shumë vështirë, por duke qenë se të punoj shumë për të, dhe bëj shumë variante, do të thonë punë, dhe në veçanti, dashuria e madhe për atë spektakël, do të thonë të ushqesh vetë, edhe vepra e cila nuk ka shumë të dhënë, po ta ushqesh ti si artist, ajo do të japi rezultatin. Përgjithsisht rezultati vjen për mendimin tim nga puna dhe mundimi dhe të jetojsh me të. Njerëzit e teatrit të gjithë, aktorët, regjisorët, jetojnë edhe kudo që janë, jetojnë me teatrin dhe ajo një moment caktuar ta shpërblen. Pra nuk është se ulesh dhe do ta bëj shumë bukur, do ta bëj shumë mirë, ajo do dali vetë. Realizmi socialist, profesor, e ka pas të përcaktuar metodën e tij edhe në veprimtarit artistike. A keni ndjerë censurim në krimtarin tuaj? Po. Po. Me gjithë se tuk u nisur së bashku edhe me kolegët, dhe me plejadën e shkëllqyër të regjisorve që kemi,
kemi patur shumë probleme. Probleme sidomos në konceptet tona që ishim më të avancuar se sa koha dhe pengesa e madhe për të realizuar ato që kishim dëshirë. Ka pas ndërhyrje deri edhe në ngjyrë. Pse tjetë kjo ngjyrë, tjetë ajo ngjyrë. Këto janë problem i ngjyrës, është problem specifik, personal i çdo artisti, i çdo njeriu. Ai ka preferencat e tij për ngjyrë dhe ato ai përdor. Ka Picasso njifet për dy periudhe, periudhën e moderne ku ai shpërfaqet si piktor dekorativ dhe periudha e parë blu. Domethënë ndërhyesh edhe në ngjyrë, sidomos ku ishte fjalë për veprën shqiptare. Ai bën kjo punën të vështirë dhe të lodhshme. Shumë e vështirë sepse komision pas komisioni vinin jo specialist. Njerëz që ishin specialist fare, dhe ne ishim të detyruar të dëgjonim, po jo se gjithmonë i kemi zbatuar. Me mundësitë tona i munduar të ikim. Dhe unë do thoja që në artet që ka qenë më avangard për mendimin tim, në artet shqiptare ka qenë teatri. Në teatr është eksperimentuar, sepse arritëm të bindim pushtetarët që kjo është konvencion. Teatri nuk është jeta e vërtet, po është një pjesë e jetës e luajtur nga njerëz të tjerë. Dhe më thënë, duke unë ishë nga fakti që personazhi vdes në skenë, po në fakt nuk vdes. Atëherë i bindëm ata. Megjithatë, profesor, jo gjithmonë ata kanë qenë të bindur se arti është konvencion. Pra si shumë artiste kanë pësuar pikërisht këtë mos kuptim të tyre kundrejtarit. Nga njëherë për të dukur dhe ata vetë se diçka po kuptojnë edhe binin në pozitat tona. Mos harrojmë një gjë që aktiviteti i gjerë i on ndikonte tek ata që kishte të bënte me njerëz specialistë të një zanat që kishin treguar aftësitë e tyre. Edhe jo kaq kollaj mund të ndarëzonin. Por pushteti ishte i kaq i fuqishëm sa që shpesh herë detyroheshin të vinim edhe në një vepër e cila nuk na pëlqente fare. Absolutisht se kishim interes. Mundoheshim pasaj edhe ne, me aq sa kishim mundësi ta kalonim radhën, dhe ajo vetëm kalonte 2-3 herë dhe nuk jetonte. Po, e vërtet. Ju, profesor, jeni autor, si që thamë edhe më lartë, i shumë shfaqeve. A ju ka ndodhur në të njëherë t'i riktheni skenografisë, edhe pse puna juaj është shfaqur, për ta ndryshuar, flasë? Ka shfaqe, që unë edhe sot, pas kaq vitësh, nuk do kisha dëshirë t'i kthehesha për ta bërë, sepse kam një bindje që është në shfaqet e mbyllura të mia. Këtu është fjale për shumë për Artur Uin. Një ndër veprat më madhore që ka vu Teatri Kombëtar, ajo një vepër me shumë figura, me shumë aktor, me shumë karakter, por mbi të gjitha kishte 18 tablo. Tu është gjetë një zgjidhje e cila është gjetur sot. Unë e quaj atë shfaqen më të mirë të krimtarisime, si që do të thojë edhe për piromanin, ajo është shfaqja më e mirë e tia, duke mos harruar gjithë shfaqet tjera, sigurisht. Edhe them që e vetë me shfaqe ma kanë bërë pytje dikur. Këte e kam të njuk i këthejmë. Edhe sot pas 10 vjetëve them që nuk këthejmë. Kjo është shfaqe që ju ka bërë të ndini më tepër krenar në karierën tuaj? Po, unë jam i bindur që ajo shfaqe, po të kishte mundësi të kishte lëvizur, me që është vepër e njohur në përbot, edhe si pas mendimeve të disa autorëve, regjizorëve të huaj, që kanë ardhur dhe kanë parë në atë kohë, është një shfaqe model e një niveli të një teatri europian. Kështu që nuk i kthehem asaj, por ka pas shfaqje duke filluar që nga generali i shtetit vdekur, familja peshkatarit, sidomos generalin, disa herë punuar në variante të ndryshme me regjizor të ndryshëm. Po ashtu edhe familja peshkatarit. Janë shfaqje të cilat kanë jetuar, familja peshkatarit ka jetuar në skenë 27 vjetë. Përna është një rezultat i jashtëzakonshëm, po bisedojsh me kushtet e që teatrit sot, dhe më thënë, gëzohemi kur ajo luhet 10 herë, 15 herë. Dhe më thënë, mendojsh 27 vjetë e luitur. Është vërtet sukses. Është një sukses, po ashtu. Dhe generali është i vdekur, i cili është punuar edhe këtu, me piromanin, po e kemi punuar edhe në Prishtinë në vitet 71-72. Edhe është dhenë me shumë sukses në Beograd, në teatrin Atelier, të më dhe që ishte një teatr ku luonin kryeveprat botërore. Menoni që një muaj para nesh, aty ishte Peter Brook,
me një ëndër në atë vere. Edhe generali u mirëprit jashtëzakonisht nga intelektualët e Beogradit. Është për pastaj kjo generali edhe një herë tjetër në Gilan, pas luftës, akoma ishte gjendja e luftës atje me regjizorin Milto Kutali, kemi punuar një variant tjetër. Një variant tjetër është punuar për në një festival të Korintit, dhe më thënë që kam gjetur, them që edhe një herë tjetër, po të punoj e generalin e ushtrisë Deku, do gjeja një zgjedhje tjetër. Sepse është dhe vepra e cila të jep mundësi. Është vepra e tillë që të jep mundësi. Ju pak më lart, profesor, prekët pak se një vend parsor në skenografi tuaj ju jepni edhe aktorit. A është një kusht ky për skenografët? Është kusht, kushti numër 1. Kushti numër 1 fundi fundit, ata përfaqësojnë të gjithë autorin, regjizorin, skenografin, të gjithë prapa vjen në teatr e përfaqësojnë aktorët. Ata janë lojtarët me të cilët luan në spektakli edhe çdo gjë duhet shkojnë në shërbim të deri edhe gjëja më e vogël, edhe raportet koloristike, edhe raportet për masave, edhe të gjitha me kujdesin e jashtëzakonshëm skenografi punon që gjithmonë të dali në pa aktori. Në veçanti bëhet diferencimi i aktorëve primar që kanë peshën më të kryesore në spektakël me figurantët që janë shoqëruesit e këtij ambienti. Këtu mund të flitnim edhe për kostumografinë me këtë rast. Po, ju jeni kostumografi i 3000 kostumeve, jo pak profesor. Kjo ju bën juve të jeni të stilist? Shiko, unë ndjek me vëmendje të gjithë zhvillimin e modës ose stilistëve botërorë që ofshen dhe këto në Shqipëri të cilet kanë arritur disa suksese flasë për këta tonët, se në botë ajo është bërë më një artë tashi. Nuk është më një veshje e zakonshme për të dalë në rrugë, po është një veshje artistike. Edhe kur i shikon atë, shikon vlerat e jashtë zakonshme, edhe një fantazi të çuditshme, qoftë nga forma, qoftë edhe nga mbyra, nga materialet i përdorin, në veçanti duke i hedhur një hymn njeriut, duke bërë njeriun të çuditshëm, duke bërë njeriun të bukur, duke bërë qoftë mashkull, qoftë në veçanti do thoja për femrën, për cilën më shumë duket kujdesi i stilistëve, ndërsa teatri është një gjë tjetër. Kostumi i teatrit ka një vështirësi tjetër të padukshme, sepse kur e shikojmë në spektakël, ne na duken normalisht ata të veshur, po është një punë e mundimshme e skenografit për të gjetur karakterin e figurës, për të gjetur botën e mbrëmshme të personazhit. Domethënë ai del si rezultati i botës së mbrëmshme të aktorit, jo të jashtmes. Domethënë e kundërta asaj që shohim këto stilistët. Domethënë një thes, siç është ke Ezopi, është një kostum i më i bukur që mund të jetë për spektaklin, për Ezopin. Ndërsa sigurisht ka dhe raste që duhet të bërë edhe kostumi klasik i bukur që i mërënda e veprëve si është, por përgjithsisht e shumë i vështirë, e shumë i lodhshëm. Në pamje duket, kur e shikon spektaklin, duket natyrshëm. Njerëzit të shikojnë dhe thonë, po kështu kanë qenë veshur, po nuk e dinë që të gjitha janë kaluar në filtrën e skenografit, kostumografit në këtë rast, duke filluar nga detali më i vogël, deri te kunaza, vathët, veshja e përgjithshme e tij me detalet më qoftë mashkull të qoftë femër. Po mos harrojmë që skenografit i duhet të kthehet që në prehistori, domethënë nga teatri prehistorik, që nga Egjipti i lashtë, nga Greqia, Roma e deri në ditët tonë, po i duhet të kthehet nga uniformat e ndryshme të klasike në veshjet ushtarake të ndryshme. Domethënë është një punë edhe shkencore, edhe artistike. Nuk duket, nuk bjen shumë në sy. Por unë them që është një pasuri në, jo vetëm kostumet që i kanë bërë unë, po kanë bërë shumë skenograf e kostumograf të shuar tonët, cilët kanë lënë dokumentet e tyre në arkivin e teatrit. Është një pasuri e jashtëzakonshme që nesër do t'i vlejë shoqërisë për të parë si janë veshur njerëzit që në fillimet e tyre deri sot, në veçanti për sa i përket veshjes në Shqipëri në vite të ndryshme, është i vetmi institucion i ka një pasuri të jashtëzakonshme të veshjes së shqiptarit, qytetarit, fshatarit, të nusës, të djalit, të fëmijës e të tjera. Unë kam thënë që duhet mbrojtur, e duhet ndërhyrë arkivi i shtetit për ta ruajtur sepse është një vlerë të cilën nuk e gjen dot. Është bërë me mundim të madh.
Piesa e krijimtarisë suaj, profesor, është edhe piktura, ku një piesë e mirë e pikturave tuaja në ende të pa publikuara. A keni në plan që së fundit të hapni një ekspozitë? Tani, mua më kanë hecur paralelisht të dyja. Edhe piktura, edhe teatri. Më ka ekspozuar teatri shumë, sepse ka qenë edhe i hapur, edhe masiv. Bile, teatri harrum të themi, po teatri është magji. Piktura është diçka personale, është shpirtërore, po teatri është një diçka e madhe, ku marim pjesë shumë vetë. Edhe është një gjë që është në levizje, është gjallë. Kjo ka qenë arsye që ju e keni lënë paksa në... Kjo më ka lidhur më shumë me teatrin, duke mos e në vlerësuar pikturën, po kohën më të madhe të jetës sime ja kam dedikuar pikturës. Të... Kështu që kam një pjesë të pikturës, një pjesë e veprave ndodhen në galerinë kombëtare, ndodhen dhe jashtë në institucione të ndryshme, ndodhen këtu në institucione, ka dhe një pjesë më siç thatë ju, vepra të pa ekspozuar, të cilën ndodhen në atelier, në studion time. Këto vepra sigurisht që do ekspozohen. Kanë një gjë të mirë piktura në ndryshim me teatrin, se në teatr ndodh që posu filmua vepra, ajo humbet. Ndërsa piktura, në ka ndodhë që autori edhe mos jetë, edhe vepra të mbesin. Kështu që besoj se do të vi koha për të ekspozuar. Me këtë rast do të bëjë një thirrje në Veçanti Galerisë Kombëtare. Më shumë kujdes për krijimtarinë e brezit që po ikën edhe brezit që ka ikur. Sepse janë vepra një pasuri e jashtëzakonshme që flet për një periudhë caktuar të zhvillimit të arteve tona. Unë jam nga ato krijues e cilët mirëpres krijimtarinë e re, e dua shumë, e pëlqej, sepse është lidhur me atmosferën e përditshme, por gjithmonë kur ka vlerë. Si për artin realist, si për artin modern, bashkohor, qoftë edhe abstrakt, kuptoni? Gjithmonë vlerësoj vlerën, jo stilin apo metodën që bën artisti. Po i kthejmë dhe një herë teatrit, profesor. Një nga pjesët tuaj më të fundit ka qenë edhe vepra pamje nga ura. Ajo është dashur shumë punë dhe shumë mund për them, po themi për të gjetur atë gjetjen skenografike. Në dukja e duket sikur është bërë për një herë. Unë po them sinqerisht, jam lodhur. Jam lodhur shumë edhe